Përshëndetje, sot do të gatuajmë fileto pule me erëza. Përbërësit që na duhen janë 300 gram fileto pule, 2 kokra vezë, vaj ulliri, krip, piper të zi, pluhur gjingjeri, piper të kuq dhe pak pluhur udhre. Kemi marrë një tas tek i cili do të hedhim vezët, kripën, piperin e zi, gjingjerin, hudhrën dhe piperin e kuq. Do t'i trazojmë së bashku. Pasi i ram vezët mirë me gjithë erëzat, do të marrim filetot e pulës dhe do t'i vendosim brenda tek veza. Me ndihmën e një qese kuzhine do të mbulojmë tasin dhe do t'i lëjmë kështu të na marinohen për të paktën gjysmë ore. Hedhim vaj në tigan që të na ngrohet. Ndërkohë filetot kanë marrë kohën e dur për të marinuar dhe tashmë janë gati për të skuqur. Përpara se filetot t'i skuqim, në fillim do t'i kalojmë në bukë të grirë nga të dyja anët.